Unë kam parë disa sinigata që janë të çifutëve. Ikni më përpara. Në tokën e Shqipërisë ka vetëm shqiptarë. Në tokën e Shqipërisë ka vetëm bijtë dhe stërnipat e Shqipërisë që janë të vrarë të gjakosur. A nëse ju do kujtoni në luftën e dytë botërore që u kemi mbajtur me bukë Izraelit, që u kemi shpëtuar të vetmi shtet në botë që i shpëtovi çifutët në kohën e luftës, janë shqiptarët. Por aman, ne nuk duam që të vini të na urdhoni, sepse ju nuk dini gjuhën tuaj. Unë i kam në Amerikë, i njoh të gjithë. U i them çifut në gjuhën shqipe të Izraelit. Edhe Izraeli po të vesh sot, nuk e duan kryeministrin e tyre, duan ta varin, sepse i vravi. Sepse po të hapni historinë të dashur shqiptarë, muslimanët, me të Izraelit janë motër e vëlla. Por, po t'i dëgjosh, nuk e duan luftën, por lufta bëhet gjithmonë, të dashur shqiptarë, vetëm për të mbajtur, siç e bën Berisha që gërtet, për të mbajtur familjen e vet. Po çdo gjë ka përfunduar.